Këtë në drejtën vlerën unë edhe ashtu si tip kom qenë dhe sa kom përnu, kom qenë që kom nejtë në familje, po kjo rast i karantinës në ka jepë një farë ndjenjë të emocionit që dyqysh njerëzit po ndohë këtë jenë aty i dashtë ma shumë, edhe në këtë karantinë unë i kom po disa shokë të rije dhe disa shokë që të reja që pëllu në ljudo bashkë, që po flasë në bashkë në stopë, që s'po di që jemi po komplet, nuk është më rëndësi që a kohë pe ku jemi po komplet një familja, kupton. Dhe më thonë, në ka po hajrë, unë edhe dje postova një vito, dhe më thonë që e kom po me mesaj për situatën në Kosovë. Ka po buj shumë e vido e poshë që kishë posë shumë reagime. Po, e vërtet, dhe më thonë se nasi po për pak u las drumë, për arsye se nuk pajsh një kur gjë tjetër përvesh se banes, kerë, pare edhe metal dikon. A të kupton, dhe më thonë e harrum që egziston edhe toka, e harrum që egziston natyra, harrum që egziston bunari me uj, pulla, qura, qani, lopa, i harrum këto. Dhe më thonë, gjithë që ka menojshme që edhe që keramik, vizlim, kur që tjetër. Kështu që besoj që është vërejtje e Zotit kjo, dhe besoj që do të kalen shumë shpejt, për ishala nuk i harrojna se na e harrum edhe luftën, kështu që na është kjo vërejtje e dytë, nuk është mirë, mi harrue mas kësana për arsysë se më në mu balafaqume një të qka shumë atranë që mas një Zotis në e papsirë mo edhe mi rapishmanit.